Përshëndetje njerëz, unë jam Arizoni, edhe çuçi po han titull 24 orë kush po han më shumë çipsa. Unë jam vet, po vet nuk kam me bë këtë video, edhe e di që na shkon katuk në katastrofë, po është ora diku 7:30 promjes, a 7:40 ku në 7 ka startu challenge 24 orë kush po han më shumë çipsa bashkë me Arnoldin. Arnold jeton në Gjermani, Arnold TV. Linkin e kanalit tina e keni krejt nelt në description ku ka me ardhe një challenge në kanal ti. Qyshën regullat e këti challenge-et? Challenge është Arnoli pi shpiz vet ati në Gjermani, unë e këtu, kena mushtu i kush pohan ma shumë qip sa mërna 24 orëve, deri njësë në 7 në promi. Tënë që Arnoli mi qënë mu videot, të ashtu mi ka qu, të më thonë videot ju që pishini, edhe kush pohan ma shumë. Po, nuk ka më kohën që unë kesh dhe më thonë një bleva. Dhe më thonë në kesh i bleva do kështë dhe qipsa. Po, nuk është ashtë so qipsa për i hanë, po so gramosh qipsa. Ose për arsye, se ka qip dhe më thonë që ka 35 gram. Po ka qips që i ka 140 gram. Dhe më thonë për gjatë qips, e kena regull me kalzu njëherë gramazhen, me hunger, edhe në fund këtë videos atërë me këqyrë sa gram, ose nëse këna hunger për mi një kil, sa kanë mu kun. Kështu që une sa hungra dark, po sartaj me një chips matë vogën, do më thonë qëtë chips me 35 gram. Hello, e kena një challenge me Arizonin, në ora 7 kena një njësë, Arizon, unë e qipsa të i blej, amo, e shty pak ma vonë për me hongër, nuk ka lidhe kur, po e kena 24 orë challenge-in kush pa unë ma shumë ti, që të shenë të lidhë qipsat, edhe të ndo këtë i gjithë, i marë si me tërë, të janë 100 gram, jenë mrana, edhe nuk e di si kur të lëri, po mujna më shqipër të lëri në vëndë, që për gram e di. Tash, në më shqep, në 2, 3, 4, 5, 0. Në më gritën, 6, Së më mërmene Arizoni që më më të më ngërë më shumë se 7 qipsi, dhe më thonë 100 gram i konë to, pipin 700 gram. E Arizoni më ishë më ngërë më shumë se 700 gram, së po ti i burë që më thonë. Ti si në marë më i me thonë burë. Qipsat, e shumë për ko marë. Ku? 35 gram e shumë pak. Tu shkojnë fillë. Në të që kam interesën ka nulli, a thu nulli aja ka njës me të madhe, a qysh? Përshëndetje, përshëndetje, këthejmë i back në qanilin ma letë që këni po në erë Arnold TV. Sot e kem një video me Arizoni 24 orë challenge, kush po hanë ma shumë të qipsa. Ne e këna vdhe qipsa, edhe da ishë besonin të që jo. Full, 7 copa përbër. Edhe këtë qips i koho 100 gram. E që sot dhe tani këtu në video e shërni se për qëtë marrë këtu 100 gram, që më thonë jënë klasik, jënë veç me kryp. Arizoni, që shëtini edhe ju,
shumë i fort është mushti me ta, me bo challenge me ta. Që e qita shumë më zarë mushti me ta, po Arizan, ti je shumë i shpejt, dhe më thonë mushti me ty me shpeci mu në burë, se je i shpejt, e ki qatë dhunti. A më dhunti me ongër shumë, balaj e pra problem. Shtati ku më leje, sa për fillim, pjenisim qipësit parë. Ku po të thata koka nejë. Përha që qipës njerë, 24 orë i kema fatë, njëmi që kumë hungër, e kam që ty di kërkesën, një pjesë ku jam të hungër, në më dhonës në ndërko kërë jam të hungër, një pjesë po kërë ndërko kërë jam të hungër, e ja bëj pak time lapse, është për cëjtë e hungër kërë qipsin, se që ta në shta ha pak kështot, bëj pak pauzë, e ha pak ma vonë, mëndim, po shumë i thatë të koka, e shumë krypë paska. Në gjatë e kama, po më dhejmë të Arizonit se fart ka me hupë. Ishe ha zamen. Ok, njës. Do më thonë, në shtatja kena njësë me nolin 24 më hongëve qipsa, do më thonë, në dhe shashe kam hongër 35 grama, sa so janë. Edhe ora, do më thonë, është 12 gjysi natës. Po më arme menje që noli ka gja lërgu shku, smujta me hongër, ka gja në zonë. Kështu që po më nona, në që ta para se me flejt, me hongër, ka gja da. To në që njesë ka më qunë tesë, në nënë ka më tesh me tikin, këna me gjëru. Kështu që edhe për më njësët ka me hongër, do më thonë, këtë më dhe me tikin, edhe ishin në krejtë. Që tash, pH të ekstra 20 grama shumë, ku që ki ka 160 gram. Do më thonë 160 gram pH, po për ahatona do më thonë para televizorit, jom të e shyrin një film, edhe jom shyrin do më thonë në time lapse të hunger. Qiu qips. Një që në 60 gram, e dhaj së përdej ka pas 30-40 gram. Kur të ha këta, i qasë komplet sa jënë bo. Shqim edhe pak. Vishti është to. Person të e kryva. Së më i më bëdhë u bëdhë vonë. Kështë që... Ka gja dëpë t'ja kom njësë, e di. Po njësë e kësë mërë këmë që shumë herët edhe... Kom i jepë fërëzër. Kështu që natën e mirë shihim nesër mëngjes. Ti ke bëj? Kush po thotë që ka më fitu? I dha veç. Nuri është në usaj fort. Nuri fiton. Nuri po. Ja. Njerëz janë ndonjë ashtu me ti ke bëj. Po ashtu atë të thajti mëngjesit a, që rrëdhëjtë të të rrash. U takon që është ka me shku të tiki, kena me gjiru të ajtë të këtë dy video edhe do më njëherë më ka pim kafe, unë e mora dhe qëtë qëpës që këtë qëpës i ka 35 gram shëkazova pëha dhe qëta edhe përqohem, për njësim të kë edhe rrugës bleja petë që me hongër edhe ty për shkojna jena dukën gati dhe në dy ditës dhe ka një me gjusë jena bashkë të në që shkë vazhdojmë që njerës, erdhëm të Tiki Boy edhe ja ka përgatit një video, jo video, po dy video, nuk e dje i keni pa hala
ajo, amo gjithqysh shkoni edhe te kanali Jo Adriatic, linkin e keni në description, ku shumë video të forta jena ka bojmë prilli komo kon i Jani. Ku, i bleva edhe të qipsa që të në kërë qështu e bleva qëta Lace i ka 95 gram. Ta shtë qëta këtu me hunger deri sa ta përgatitim qëtë video. Dëgji për video. E po aki ta mërna shumë. Arnold, te ardrati që kom hungrë pak që si qip, thau. Kështu që të qërë në qatë pjesë që i hungra. Edhe 5 gram një në qatë ty. Kështu që pishe edhe 5 gram. Do më thonë, 95 gram shkunë. Plus, të dratit, ma shumë për qatë pjesën shkur të hongësht atë të shqipsa. Plus edhe 5 gram, i honga të dratikin, vitë të dratikin, po 100 gram. Pytja për 1 milion dolar. Pse jam që për gjumit, që për më shenë i pak i hajëm, që shumë tyrë. Orë është 3, mas ditë dhe më dhënë, ora 15 dhe e 00. Thojnë të është qalë quke, kështë të është qka që i bonë. Kom në edhe në 6:30 me në gjithë qutë. Ty hongër smoki, jo smoki, pa qipsa. E normal një njeri kështë normal kërë qohet, shamëll më të ka argirë, ose së gjukë për shamëll, ose na i voa, pëdin me zi, ose di shka dhe me hongër. A unë arizën, unë e ha qipsa. Kështë për gjumë një e në qipsë. Arizon, ta uroj humbjen të puthë fort. Një qënë e 50 gram është e 16 gram edhe që kjoj ka 35 gram e treta Gjosh dhe ja, 5.41. Dhe më thonë, ka me të vishë edhe një orë. E zonë, unë e pianisti, që to të pestit, qips, katëri këmë hongër, fort problem. Ka një 100 gram, i ka pasheta, për shuru një 100 gram, ne si këtu e gjemanisht për shumë për thot do ishtë një ta, ama së mundet më konë do ishtë një 100 gram. O, 100 gram, 100 gram jenë. Më shku me ma një peshore, e me ma po mdo këtë si një kilo arë i zënë. Që bëjtëm këtë. Që këmë lëmë thatat, e ndi më pa, me të ka thuj që jeti hupë.
Arkja që shëpa të bleva, një qëpë se pata njëtë me ble. Po tënë që të e rrugës të pava që në aksion në më thonë. Tëre. Që kjo i mesit ndohë këtë është smak, po... Unë i havi që qipësa. Dukë në shura që ta 7. Jo, që 7, 6. Edhe... Kom vakt edhe një orë. Edhe të se kom nga busat. Që më shku që kom gjeru me tikin. Se kom hongre atje shumë për videot Adriatikit. Edhe më ka nëllë këtu. Po nëse ke fitu nëllë. Urime. A peta li për revanshin. Po hala se dihet. Shihemi. Edhe 2 minuta. Në edhe kjo. Jo, edhe 4 minuta bëhet ora 19. Dhe më thonë përfundon challenge. Jem lot jo, he. Dhe 10 minuta e mjetë, nuk mund qdo gramazha jeme. Ta shkëshyre dhe me nolin që është tek edhe në fund të bëjnë një përmbledhje. Okej, okay, njëllë. Do më thonë, u shku një dit prej mas challenge-it. Por u qova, u lava, editova videon rast flok të tjera. Edhe, aty e pas që kam fitu. Po, do më thonë, qëto janë gramazhat e nolit. E që njën gramazhat e minja. Ku, unë i 700 e të shka, një olë i 600 e të shka. Po është problemi që... Po duhet ashtë më bo ferën. Një olë, do më thonë që atë vegjës ta që i kom hunger 5. Do më thonë një olë që i ka hunger 5. Po unë material të video po ata vetëm për 4. E do më thonë në qaqë sa kom... Editu qaqë sa kom po, qaqë që e kom shënu gramazhen. Po në qëfë se, një olë i ka hunger 5 paqeta, për bjen që Noli ka fitu. Po, si pas video që kem po, kom fitu une. Po, këna pas problem me video dhe sa mi ka qu, se... Qa u lodha më kështu? Këna pas problem dhe sa mi ka qu video, për arsye se të mënu me mi qu dhe qështë sa më kualitet më të mirë, sa më s'mu prish kualiteti, puna që jetën a i në Gjermëni. Po, në përgjësi, te këfunja nuk është më rëndësi. Kush ka fitu, po thjesht më kohën një video e fort. Po në qëfë se dërni me pasa 5 minuti në challenge 24 orë, diçka ma ekstrem, diçka se edhe Noli, për në me është ekstrem, youtuber i fort, thjesht i vynë edhe pak ma shumë për kraje, për juve, shkoni një bënja një subscribe, edhe për një video të tre, se edhe në kanal tina ka me arë një video me mu, kështë që njerëz, që kjo ka vedaja sotit, nëse një këtë kanal, bënë like and subscribe, bënë pjesë të Dream Team, bënë pjesë e ekipit të ndrëve, falim dhe shumë që e që të video shihemi e ndjeder.